Po sajmite zë baja, për shemëll, nëse zgat një skeq, 8 minuta, 12, aty punohet 3-4 orë për që a skeq edhe tip, në asë një sekund nuk del kur për rolit. U shku në baj, shikus të ndërruar, shku në baj, në banjo, në vetësej, gjatë gjimit, edhe si ku ka marrë, o, pështë e, kjo është interesant, është interesant, u shku në baj, me teshat zë basu, ku në gjërim ishim, u shku në baj, edhe ullë si femnet. Qesaj me që mo? Qesa fellu ku në rol? A ki dit që ta? Ku t'hinë në petkën, në petkën e... që ati personajë, unë e jo qaj. Shkjo ku në interesant? Në artë, thot kondicioni i imitimit. Pa. Sa ki kondicion ti, se ka shumë që lujnë rolin e femnes, sheti, fillon mirë, fillon si ku me fillu me zëban, që vore që e mi, atë e shkërën, nëse del që tërka, atë e sudaj, në burë del, atë e del burë, e që ajo është kondicion e imitimit, sa ti ki kondicion për mimi tu, a duhet me boshtri me shumë, ose... Dhënti e zotit është. Po, dhënti, po, kemi në gjuhë mirë, kështë të zunë mirë dhe kështë qitë mirë në pa. A më ka të lafdojnë a pak me, e këna qën? Po, i thashë, po, dhe, po, thashë, që shpës për mëndë, kjo konë detalj super special, ej, mu shku mashtë dhe mu ullë si femnat, edhe shka së të thëj, ka si fjellë. Perfekto, konë aja, po, dhe, kështë bo që kjo vakinë në Amerikë, kështë bo hitë kjo punë. Me pas kamera. Mirë, që është dashtë? A, të më thonë me mëse mëngutë se qonë api misionët me bëmë mëngutës. Kjo është trekë se ti së qohërë. A? A? Së pëtjenë mërti. Mësë s'ki takonat, penzionjarë.